Pas shpalljes së gjendjes së jashtëzakonshme në Serbi, shumë gjëra kanë filluar të funksionojnë ndryshe edhe në komunën e Bujanovcit. Se si është menaxhuar kjo situatë dhe cilat janë planet për në të ardhmen, do të flasim me kryetarin e komunës së Bujanovcit, zotëri Shaib Kamberin. Zotëri Kamberi, fillimisht faleminderit për mikpritjen në kabinetin tuaj. Jene kryesaru. Me që jemi në gjendjet pandemie si pasojë koronavirusit, cila është situata momentale në komunën tonë? Po në momentin e shpalljes së gjendjes së jashtëzakonshme në mbar territorin e Republikës së Serbisë, edhe komuna Bujanovcit ka filluar me ndërmarrjen e masave sipas sugjerimeve që kanë ardhur nga qeveria. Në vazhdimësi ne kemi përcjell konkluzionet dhe masat të cilat i ka aprovuar qeveria dhe në kuadër të shtabit ton lokal të emergjencave kemi aprovuar masat e njëjta apo të ngjashme në mënyrë që të kemi një luftë preventive kundër virusit të vdekjeprur. Fatmirësisht ne sot një muaj pas gati vendosjes së gjendjes së jashtëzakonshme mund të themi se situata e ne është e kënaqshme në kuadër të një gjendje sa mund të jetë e kënaqshme në gjendje të jashtëzakonshme. Të them për faktin se deri më sot kemi vetëm 3 persona të identifikuar me virus, që do të thotë se në përpikëmëri masat të ne janë zbatuar dhe se disiplina e gjithë qytetarëve, njerëzve, atyre që kanë pas përgjegjësi, ka sjellë që Bujanovci të jetë një ndër qytetet më pak të prekura pra me virusin, në cili po rrezikohen jetët e njerëzve. Dhe në këtë aspekt, pavarësisht vështërsive që janë krijuar në jetën e përditshme, sepse masat e reja, gjendja e jashtëzakonshme kanë ndrruar trendin e jetës së zakonshme të çdo individi, çdo qytetari, mund të thuhet se kemi dalë me sukses në këtë aspekt, sepse vetëm 3 raste dëshmojnë për një disiplinë të gjithë subjekteve që janë marrë me gjendjen e jashtëzakonshme dhe gjithë individëve cilët kanë është dashur ta zbatojnë, pra ti zbatojnë ato masa në territor të komunës tonë. Nga këto 3 raste, kanë qenë raste të paraqitura nga qytetarët, apo kanë dalë si pasojë testimeve që janë bërë? Jo, këto janë gjithë raste që qytetarët me simptome janë paraqitur në departamentin e ri, tash në kuadër të shtëpisë shëndetit në Bujanovcë për testime, dhe në momentet kur janë dërguar në entin epidemiologjik, atje është vërtetuar se janë të infektuar me virusin COVID. Pra një person ishte fillimisht, mandej dy antarë, një familje janë këtu të Bujanovcit. Rasti i 4 është në hulumtim, është i dyshuar, por akoma s'kemi konfirmim se është pozitiv. Një rast që është këtu të premte ka dalë negativ, do të thotë se trendi i rritjes në Bujanovcë nuk është si në qytetet e tjera dhe nuk ka ndonjë rrezik në masë çfarë është në qytetet e tjera. A janë ndërmarrë masat nga organet kompetente për izolimin apo ne kemi se du me familjet e tyre? Ne kemi marrë, po, nga organet kompetente me ata janë ndaj personave, familjeve në fjalë janë ndërmarrë masat, por në vazhdimsi ne kemi marrë masat paraprake që virusit mos shpërndahet. Ne kemi përgjithësuar gati numrin e orëve të punës në administratën komunale dhe gjitha institucionet ku është themelues komuna. Kemi zvoglu numrin e personelit këtu brenda administratës, sidomos me ata që janë me smundje kronike dhe ata që janë mbi 60 vjet. Kemi ndërprer punën me palë, dhe puna me palë tash është vetëm përmes internetit, email apo me telefon. Dhe në përgjithësi kemi marrë masat, cilat mund të konsiderohen masa preventive të ndalesës së shpërdarjes së virusit. Ndërprerja e punës kafeterive dhe objekteve tjera veprimtarive publike, të cilat janë ndërmarrë me kohë, kanë sjellë pra që Bujanovci të mos ketë një numër të madh të infektuarve. Rastet që janë paraqitur, besoj është fjala për njerëz që ndoshta kanë udhëtuar në qytetet e tjera, sepse aktualisht Bujanovci nuk ka ndonjë rrezik të madh. A janë qytetarë të respektu masat? Keni po informacion? Mund themi se është në njërë të knaqme nivelli respektimit të masave nga ana qytetarëve. Nuk kemi raste ku njerëz dënohen për këto, kemi ndoshta janë minore ato raste, që nuk mund të thuhet se e shkelin apo e rrezikojnë bën një rrezik të përgjithshëm. Pra janë raste, disa raste shumë individuale, të cilat nuk paraqesin ndonjë rrezik të veçantë të shpërndarjes së virusit, prandaj edhe mund të them se respektimi nga ana qytetarëve gjithë masave të shpallura është i kënaqshëm.
Me siguri kjo gjendje e zakonshme do ta ketë edhe fundin e saj. Ka ndonjë plan komuna se si do të ecë, cila do të jetë rruga e komunës tonë pas largimit gjendjes e zakonshme? Po në këtë moment ne nuk e akoma s'kemi të qartë, duket se askush s'e ka të qartë se sa do të zgjasë gjendja e zakonshme. Në shpallë këto 2 javë, java që shkoi dhe kjo javë, të cilën jemi, si javë më të rrezikshme në territor të Serbisë për shkak të festave, besoj që për shkak të festave të 1 majit gjendja e zakonshme me siguri do të vazhdojë deri pas festave, a do të zgjasë gjatë tërë majit apo jo, varet nga numri i rasteve të cilat paraqiten. Dhe nga niveli infeksionit sa shpërndahet në për teritorin të komunave apo në tërë teritorin e Republikës. Prandaj edhe nuk mund të kemi në këtë moment një plan konkret masash të cilat duhet të ndërmarim pas përfundimit, sepse nuk e kemi të qartë se sa do të zgjasë. Ajo që ne kemi ndërmarë, deri tash është kemi stopu në realizimin e disa projekteve të rëndësishme, si që është aji praktikantëve praktikës profesionale. Projekte të rëndësishme të infrastrukturës po ashtu janë stopu, sepse janë stopu ardhja mjeteve prej nivelit qendror dhe do të jemi në fazën e hulumtimit të nevojave më elementare të cilat do të finansohen në këtë fazë. Kemi një shkresë nga Ministria e Financave e cila na sugjeron që mos të marrim obligime të reja, që obligimet të ulim në minimumin e domosdoshëm dhe të realizojmë vetëm ato objektiva të cilat janë të domosdoshme për funksionim normal të vetë administrimit lokal. Pra, në këtë aspekt, ne jemi në përgatitje të planit, po presim instruksionet nga Ministria në kuadrë të cilave ne do duhet të ndërmarim edhe masat konkrete. Ajo që mund të thuhet, ndoshta me një përqindje sigurie të caktuar, se nuk do të kemi mundësi të realizojmë gjitha projektet e infrastrukturës cilat janë parapa me buxhetin e këtij viti, sepse nëse zgjat edhe majin, mandej dalja nga gjendja e jashtëzakonshme, sigurisht shkon 1 apo 2 muaj, do të kemi problem në realizimin, por qëllimi jonë është që një pjesë të mjeteve të buxhetit ta orientojmë në ndihmë sociale apo në ndonjë subvencionim eventual nëse lejohet nga Ministria të Bizneseve Vendore. Pra, në mirë që ata ta përballojnë sa më lehtë këtë krizë. Aktualisht nuk funksionojnë shumë biznese këtu. Pagesat që janë të zakonshme të komunës janë ndërprerë, janë përgjysmua apo janë shumë minimale, janë hira të tilla që nuk mundsojnë kryerjen e obligimeve të zakonshme të cilat i ka komuna. Prandaj edhe ne duhet të përgatisim një plan konkret kuadër të cilit do të realizojmë buxhetin e me siguri do duhet të shkojmë në një rishikim të buxhetit të komunës së Bujanovit. Pikërisht, kishte edhe si pyetje e tretë që ne kishim paraqitur, çka do të ndodhë me projektet që pas shpalljes gjendjes së jashtëzakonshme janë pezulluar. A do të vazhdohet me ato apo disa që kanë qenë parapame me periudhë caktuar? Ne kemi realizuar procedurën e prokurimeve për një numër të madh projekteve të paraparë me buxhetin e këtij viti deri në momentin e shpalljes gjendjes së jashtëzakonshme. Në moment të shpalljes gjendjes së jashtëzakonshme, sugjerimet që kemi marrë nga qeveria kanë qenë që të vazhdojmë me procedurat e prokurimeve të atyre projekteve të cilat e kemi filluar. Projektet e tjera, të cilat nuk janë filluar, janë ndërprerë. Kështu që në shumicën e projekteve ne kemi lidhur kontratat me punëkrisit. Tashmë varet nga kapaciteti financiar i punëkrizve se a do të kenë mundësi disa nga këto projekte të realizojnë këtë vit, sepse komuna do të ketë vështirësi financiarisht të përcjellë ato projekte dhe kjo mbetet një koordinim me punëkrisit të tanë që të shohim se cilat projekte të orientohemi me ikri dhe cilat projekte do duhet të stopojmë dhe të bartim për vitin tjetër kalendarik, buxhetor. Faktin që i kemi nënshkru kontratat me atë punëkris, thotë se projektet vetëm transferohen vitin tjetër buxhetor dhe këtë vit nëse nuk realizohen, do të mundohemi të realizojmë ato që janë më të rëndësishme dhe ato që janë të domosdoshme për ecurinë edhe të buxhetit komunës, por edhe për nevojat e qytetarëve të cilat paraqiten Po teren. kemi disa konkurse që kanë qenë të hapura vetëm, janë hapur dhe janë mbyllur para se të shpallet gjendja e jashtëzakonshme. Ndërkohë nuk ka pas vendime rreth shpalljes fituesve të konkurseve. Konkurset, Çka do tash sugjerimet që kemi nga ministria, nga qeveria, konkurset të cilat kanë qenë shpallura do të përfundojnë, konkurset të tjera të cilat nuk janë shpallur, nuk do të shpallen deri në moment të heqjes së gjendjes së jashtëzakonshme. Dhe deri të shohim për masat e një, të themë, rëndese të buxhetit komunës,
si pasoj gjengjes e zakonshme dhe si pasoj e mos pagesës të hirave nga shfrytëzuesit në tërsi. Sepse nëse nuk realizohen të hirat, ashtu si që kemi para parë, do të kemi vështërsi që të paguim punkërist, do të kemi vështërsi të realizojmë kontrata, do të kemi vështërsi pra të realizojmë gjitha të projekte të cilat e kemi para parë. Prandaj e thashë neve në pret një rishikimi buxhetit dhe do të shohim se cilat projekte do të mbeten të realizohen këtë vit dhe cilat projekte do të duhet të bartë dhe të transferohen vitin tjetër. Ne kemi bërë shkresë Ministrisë Pushtetit Lokal për kërkesë për leje për mbajtjen e një seance të kuvendit komunal, akoma nuk kemi përgjigje, për arsye se tash me vendim qeverisë është ndaluar që në grumbullimi më tepër njerëzve në një hapësirë të përbashkët dhe pa pëlqim të ministrisë nuk do të kemi mundësi ta mbajmë as kuvendin komunal. Pa mbajtur kuvendin nuk kemi mundësi të bëjmë rishikimin e buxhetit sepse kuvendi është kompetent për rishikimin e buxhetit, por derisa të marrim përgjigje nga ministria, ne po i hulumtojmë gjitha mundësit që të shohim dhe të vërtojmë një plan më konkret se ku do t'i orientojmë jetet të cilat nuk do të realizohen në projekte të cilave nuk do të realizohen këtë vit. Pra, e thash që ideja është që të qohen në ndihma sociale në këtë rast, apo në subvencionim të atyre ndërmarrjeve që kanë pësu për shkak gjendjes së zakonshme, por në fundit kjo në mbaret tash edhe nga sugjerimet që do të marrim nga ministria. Keni pasur ditët e fundit se nivel krahine, Vojvodina ka pezullu realizimin e buxhetit për këtë vit. Pritet që në vazhdimësi tash komunat të pezullojnë realizimin e buxhetit, por unë nuk du të marrë masa para prake derisa nuk kemi ndonjë instruksion konkret nga qeveria, apo derisa presin ndonjë ndihmë konkrete, sidomos për komunat e pazhvilluara, sepse deri tash nuk ka kurfar ndihme nga niveli qendror. Konferenca përhershme e qyteteve dhe komunave, që është një trup i përbashkët të gjitha komunave dhe qyteteve në nivel të territorit të Serbisë, ka bërë një iniciativë javën e kaluar i ka dërguar qeverisë që qeveria dal me plan konkret për të ndihmuar komunat tërsi e veçanërisht komunat e pazhvilluara me mjete financiare. Dhe presim se sa do të jetë niveli ndihmës, çfarë do të jetë, a do të ketë, dhe sa do të jetë ai niveli ndihmës në mënyrë që të sanojmë pasojat e kësaj gjendje që po mbretëron këtu. Me çka qenë pamundur takohet me krerët e institucioneve të Kosovës dhe të Shqipërisë, keni pasur bisedë telefonike me dikën prej tyre që do të na kishin dalë ndim pas largimit të blokadës së kufive? Bisedë telefonike kam pas të premten e kaluar me presidentin e Shqipërisë, zotin Ilir Meta, cili është interesu për gjendjen këtu te ne, për rastet e paraqitura të infektuarve me COVID-19. Kam pas kontakte telefonike me kryetarin e Gjilanit, zotin Haziri, cilin edhe në këtë rast e falenderoj për ndimën që na dha javën e shkuar që dy student nga Shqipëria të sjellim këtu në Bujanovs, fillimisht me makinë të komunës Gjilanit, ata prej kufirit Shqipëri-Kosovë kanë ardhur deri në Konçun, e mandej ne i kemi transferu me autoambulancë deri në kufirin me Macedonin, ku inspektori sanitari ka shqiptu masën e vive të izolimit. Kryetari Gjilanit nga ka dhënë këtë ndim, këtë drejtim, kam pas kontakt me kryetarin e Kamenicës, për të informu thjesht për rrjedhat edhe në Kamenicë dhe për rrjedhat të Bujanovës, por diçka më konkrete nuk kemi pas me autoritetet më të ndalta shtetërore në Kosovë. A do të thotë kjo se na kanë lënë anash pak shqiptarët e Preshevës dhe Bujanovësit? Po besoj që problemet që kanë, sepse tash po shqipet Kosovë është një shpërndarje në masë ditët e fundit, sa mora sot një informacion më konkret, ishin vetëm 4 komuna në Kosovë, cilat akoma nuk janë prekur me virus. Gjithë komunat tjera janë të prekura, kanë problemet e vetat mbrendshme, edhe derisa i kanë ato probleme, ndoshta kanë pak kohë me u marrë me neve. Më presë që mas përfundimit kësaj gjendje, mas hapjes kufive, Kosova të ofrojë ndonjë ndihmë më konkrete, po ashtu edhe Shqipëria, në mënyrë që të sanojmë pasojat e kësaj gjendje që po mbretëron këtu. Ti kthehemi çështjeve në Serbi. Komuna Bujanovcet, me cilin institucion momentalisht në Serbi, në qeverinë e Serbisë, është më e drejtë për drejtë sa i përket informatave dhe prej kujt po pret më tepër ndihmë? Shtabi i krizave është ai që përmes cilit shpërndahen informacionet edhe konkluzionet cilat i aprovon
qeveria republikane, mandej në kuadër të shtabeve lokale, komunale të emergjencës, ne ja provojmë konkluzionet e njëjta. Me qeverin dhe me ministrit përkatëse, varësisht për problematikës e cila paraqitet, në qeveri dhe në për ministrit përkatëse kemi qu kërkesën për nevojat emergjente dhe financiare, sidomos për komunat e pashvilluara, sepse duhet të ekzistojë një program që do të ndihmoj këto komuna, cilat më së shumti do të goditen, pavarësisht numrit dhe lartësisë së infeksionit që mund të shpërndahet në territorin e atyre komunave. Pasojat e gjendjes ekonomike në nivel financiar janë të mëdha dhe komunat e pashvilluara kanë me psu edhe më tepër. Prandaj edhe kërkesa jonë është, cilën zyrtarisht e kam dërguar konferencës së qyteteve, që në kuadër të iniciativës atyre të hija dhe kjo, që komunat e pashvilluara të kenë një program veçantë i cili do të ndihmohet përmes qeverisë. Nuk ka ndonjë përgjigje aktualisht. Me trupin koordinues kemi raporte. Pam, na i kemi falendëruar edhe publikisht në ndihmën që na asistencën që na dhan në sjelljen e studentëve nga Turqia dhe edhe nga Shqipëria. Tash jemi në konsultime edhe në bashkëpunim me imamin e Tërnovësit, hoxhën e nderuar Vesim Abdiun, që katër student nga Tërnovësi që kanë mbetë në Egjipt që edhe ata të sjellim. Pra, këto janë asistimet cilat organet shtetërore në këtë moment në kanë dhënë. Diçka tjetër konkret, jo. Po me politikanët, me udhëhesit e partive lokale në Buenos, keni pasur ndonjë takim ose ndonjë mbështetje konkretisht nga ata? Të drejtën, këta që janë pjesë e koalicionit janë vazhdimësi këtu, edhe LPD, edhe TUDSH-s, edhe partitë e tjera serbe janë këtu dhe ofrojnë ndihmën e vetë. Është për ta përmendur telefonatën dhe ndihmën dhe ofertën për ndihmë që më ka dhënë deputeti Nenad Dimitrović nga SNS, zyrtarët e SNS-s që janë kuadër të institucioneve aktuale, liderët e partive Rome, dhe ajo që ishte më rëndësishme të themë vizita që pata ditë më parë nga kryetaria PNS të Buenos, Arber Pajaziti, i cili ofroi, ishte disponim shërbimet e tij, shërbimet e subjektit vet për çfarë do nevoje, duke lënë anash dallimet politike dhe edhe pse jemi faktikisht ne kam pushu veprimet zgjedhore, po jemi në një situatë zgjedhjeve të shpallura. Pra këto ishin ofertat apo deklarimet e tyre se janë gatshëm të ndihmojnë në çdo moment kur paraqitet nevoja. Keni ndonjë informacion nga Ministria apo shtete lokale se si do të shkoj puna e zgjedhjeve të shpallura? Me që ato janë pezulluar, po keni ndonjë informacion kur pritet mbajtja e tyre? Tash data saktë s'u kujtohet, po në fundin e marsit isha në një takim në Beograd me ftesën e presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić, cilin ishin të ftuar kryetarët e gjithë partive parlamentare, ku diskutu tema zgjedhjeve. Aty u bisedu për çështjen për shtyrjen e zgjedhjeve atëherë, dhe veçëndrimi u mor se nuk mund të folet këtë moment për zgjedhje derisa të hiqet gjendja gjithëzakonshme. Realisht mund të presin që në moment kur të hiqet gjendja gjithëzakonshme të hapet tema zgjedhjeve për të vendosur se kur do të mbahet. Më e realshme duket ndoshta data në muaj shtator, eventualisht tetor kur mund të mbahen, sepse edhe nëse hiqet në fund të majit do të ketë nevojë të përgatitje së elektoratit, sepse njerëz dalin nga një gjendje jashtëzakonshme me shumë trauma psikologjike, me shumë probleme të theksueme brenda sistemit financiar dhe nevojitet një periudhë konsolidimit. Pra, si datë më e realshme personalisht mund duket është shtetori apo tetori i vitit. Diçka zyrtare nga shteti nuk. Po flasim për vitin 2021, jo vitin. Jo 2020 po flasim. 2020. Po 2021 shtatori. A mund të jetë komuna e gatshme pas daljes gjendjes jashtëzakonshme me që e përmende që do ta ketë vështirë në po pikrisht kjo vlerësimi për mbajtjen e zgjedhjeve bëhet në bazë vlerësimit gjendjes përgjithshme në Serbi, jo vetëm në një komunë. Dhe nëse vlerësimet e përgjithshme flasin se komunat janë të gatshme me nisë këtë proces, me faktikisht me asistu këtë proces, atëherë edhe do të shkohet. Në të kundërtën, edhe mund të shtihen më tepër. Por gjiththamë varet nga jetëgjatësia e masave të jashtëzakonshme. Në po flas për një skenar më të mirë, nëse masat e jashtëzakonshme hiqen në mesin e majit apo në fund majit, nëse vazhdon edhe qershori,
E ndoshta edhe më tepër, atëherë është shumë i logjikshëm të mos priten zgjedhjet, mbajtja e zgjedhjeve në këtë vend. Por paralajmërimet edhe të ekspertëve edhe të politikës në Beograd janë të tilla që këto dy javë që ishin më të rrezikshmet në Serbi, nëse të i kalohet gjithçka pa pasoja të mëdha, atëherë mund priten ndoshta mesi majit apo fundi majit që të hiqet gjendja e jashtëzakonshme. E në këtë periudhë ka hapësirë konsolidimit të buxheteve, nëse ka ndihmë normal nga qeveria, të konsolidimit të buxheteve që edhe për shtator tetor të jenë në gatshme për zgjedhje. Ti kthehemi edhe një herë pandemisë të koronavirusit. Me që muaj më parë, me iniciativë të administratës lokale, është bërë dezinfektimi i gjithë qytetit Bujanovcit. Si pas ekspertëve, ka raste edhe në disa komune tjera cilët kanë fillu vesh fazën e dytë dezinfektimit. Është planifikuar? Po, ne kemi planifiku dhe kemi pregatit preparatet, kemi marrë preparatet e zakonshme, do t'i shpërndahen edhe bashkësive lokale, ku me punë vullnetare, bashkësit lokale do t'i ftojmë që t'i dezinfektojnë hapsirat publike. Sigurisht që sa i përket qytetit, ne do të bëjmë tash bashkohë edhe radhën e ditë të dezinfektimit. Javën e kaluar kemi bë objektet e postave, ku aty ku grumbullohen shumë njerëz, ishte sugjerimi i shtabit qendror të krizave, që të bëhen sepse aty po bëhet grumbullimi i pensionerëve dhe shumë njerëzve për shkak të shpërndarjes shtesave, pensioneve dhe tyrave tjera që marrin qytetarët. Të premten e kemi kryer këto, dhe në shtabin e parë, seancën e parë të shtabit komunal do të vlerësojmë momentin që kur të fillojmë edhe një herë ta bëjmë dezinfektimin e hapësirave publike edhe këtu në qytet. Janë duke e kryer punën mirë shtabi i krizave, me që është krijuar nga shtabi për situatat e zakonshme në komunat? Po, fakti se thashë që nuk kemi infekcion çfarë është në shumë komunat tjera, shpërndarje të madhe, edhe pse ka qarkullim në teritorit Serbisë të njerëzve, fletë se edhe organet kompetente cilat po miren me menaxhimin e kësaj krize, janë duke e kryer punën mirë. Gjatë mledhjeve të shtabit për situatat jashtëzakonshme, shumë shpesh mjekët cilët janë antarë të shtabit, por edhe drejtoresha e shtëpisë shëndetit e ka potencuar se qytetarët nuk janë shumë disiplinuar në komunën tonë, me që ka shumë grumbullime cilët sidomos të rritë, por rinë më tepër se 4 persona ose 5 persona. Po, ka rastet të tila, po normal mjekët dëshirojnë të kenë situatën në perfekcion dhe të mësket asnjë. Është e pamundur të vdesim jetën tërsi. Dhe nuk kemi mekanizëm na që t'i ndalojmë njerëzve të dalin në sheshin e qytetit. Ajo që ka qenë dorët e tona, kemi mbyllë kafeterit, kemi mbyllë objektet e lojrave të fatit, hapsirat. Këtë nuk mund të mbyllin, por them se në masën më të madhe, ndoshta 90% e masave të shqiptuara janë duke u respektuar. Edhe për këtë fletë, gjithmonë be potencoj fakti që kemi numër shumë të ulët të infektuarve me virus. Dhe besoj se edhe këta të infektuar janë persona që kanë qarkullu në teritor të Serbisë, brendit Serbisë, e jo se virusi është përnda këtë në Buenos. Kryetar, mund të nga tregoni se është gjendja financiare momentalisht në komunën, në administratën cilën ju po e menaxhoni? Mund të them se kemi problemet theksuara në këtë drejtim, se tyrat burimore cilat janë tyrat komunës, jenë, mos të mjenë përgjismu, po jenë ullë në minimum. Tyrat aktualisht tona, sot jenë silën prej 50.000 dhe 200.000 dinar, ashtu ka qenë java kaluar. Që do tot jenë ashtë pa mjaftushme që ne nuk mundemi obligimet e tonat për diqme të përfundojnë. Në Serbi është në funksion regjistri qendrori fakturave, prej vitit kaluar. Thotë, çdo fakture që cila lishohet në emën të komunës, regjistrohet në regjistrin qendror, dhe nëse nuk paguhet në fatin e caktuar, mandej qeveria, respektivisht Ministria Financave, ja ndërpren komunave financimin në dy baza, në bazë të tatimit në paga dhe në bazë të transfereve të rregullta. Në këtë moment, ne kemi dikund me faktura, obligime, deri për afërsisht 6 milion. Ndërkohë, të hirat tona të cilat janë në stopu në Ministri dhe janë të qëndru në bugjetin e Ministris, a janë të hira burimore të komunës, janë 11 milion. Do dhe mjetët që presin të marim. Transferet e regulltat cilat gjdo muj i marim komunat, Bujanovcit janë 33 milion dinar për muj, janë stopu po ashtu, deri sa ti mbulojmë këto shpenzime që i kemi. Me gjithat, problemi që ndronë në faktin se ne nuk kemi të hirat mjaftushme burimore për t'i realizu dhe për t'i pagu këto obligime që të arrim t'i marim mjetet nga Ministria.
Unë jam në kalum, jam, kam njësë iniciativë, kam shkru ministrit, ka, kryetari trupit koordinus është në angazhu një pjesë tjetër e pushtetit e qeverisjes në Beograd, që komunave, sidomos komunave të pashvilluara, të paguhen, pavarësisht obligimeve që kanë në regjistrin qendror të fakturave, obligimet në mënyrë që të munden të funksionojnë. Presidenti shtetit del çdo ditë dhe i thot njerëzve, firmave, kompanive, mos paguni tatimet edhe atë deri në janarin e 2021. Nëse ato nuk paguhen, nëse të hirat tonë burimore, të cilat janë kompetencë komunale, nuk realizohen, sepse jemi në gjendje krize dhe askujt me dhunë nuk mund t'ja realizojmë ato të hira, t'i çojmë, t'ja bëjmë ndërprerjen përmes bankës, atëherë e vetmja mundësi mbetet që të shkelet në rregullat e regjistrit qendror të fakturave, të financojnë komunat këtë aspekt në mënyrë që ne t'i paguajmë. Do thotë, në këtë moment kemi 6 milion obligime, kemi 44 milion që duhet i marrë. Dhe nuk po i lishojnë derisa nuk i krijojnë këto obligime. Këtu kemi një problem dhe këtë muaj që po anohen edhe rrogat e administratës, kemi obligime që ka shkaktuar administrata, kemi obligime që ne kanë shkaktuar shkollat, kemi obligime që kanë shkaktuar bashkitë lokale, shtëpia e kulturës, biblioteka dhe shfrytëzues e tan indirekt. Gjithë këto obligime janë 6 milion, që në rrethana të rregullta, nuk janë mjete të shumta për komunën, por këto rrethana të jashtëzakonshme kur tirat e komunës janë të vogla, janë shumë të rëndësishme sepse na kanë bllokuar 44 milion më i marr. Po presim që këtë krizë ta zgjidhim brenda kësaj jave, nëse jo komuna duhet të gjejë një plan të vetin për dalë nga kjo situatë dhe për të siguruar mjetet mjaftueshme që t'i paguajë spari këto borxhe në mënyrë që të ketë mundësi t'i marr ato. Parashofim se do të kaloj tash pas një jave, do ta kaloni këtë. Ndërkohë ne sipas gjitha parashikimeve, më s'pak edhe një muaj do të jetë kjo gjendje. Cili është plani për pas një muaj? Cili do të jetë plani financiar? Po unë thashë se ne kemi stopu shumë obligime, realizimin e shumë projekteve, shumë obligimeve. Këto janë obligime që ne kanë zënë këtë muaj. Muajin tjetër nuk do të ketë obligime, sepse i kemi ndalu shkollave, i kemi ndalu bashkësive lokale, i kemi ndalu shfrytëzuesve tanë indirekt të krijojnë borxhe. Do të ndalojmë edhe obligime edhe realizimin e obligimeve tjera të cilat i kemi me buxhet. Dhe do të minimizojmë harxhimet që do të ketë komuna. Pra në këtë muaj e kemi problemin dhe nëse te i kalojmë këtë muaj, besojmë suazat rregullta të mbarjes së mjeteve tona burimore të transfereve republikane, do t'i realizojmë dhe do t'i mbulojmë spaku ato shpenzime dhe ato të dalëra që janë më të domosdoshme në këtë moment. Pra këtë muaj besoj e kemi problem. Dhe nëse ministria nuk ka mirë kuptim këtë drejtim, ne vetëm mbeten rrugë tjera, kanale tjera që të sigurojmë 6 milion dinar për t'i paguar ato borxhe e për t'i marrë më ndaj 44 milion. Por kemi sjellje të drejtorëve, për shembull drejtori i Svetisavës ka ble naftë për ngrohje, edhe pse dihet se shkollat jo që nuk do të punojnë deri në fund vitit, por nuk do të punojnë as gjatë verës dhe do të fillojnë ndoshta në shtator. Pra një sjellje e pa kujdesshme e drejtorit, se Zajs Roj ka 360 mijë dinar, shkollat e tjera kanë më pak, por gjithë shkollat kur janë ngrumbullu, na kanë bë harxime 2 milion dinar. Madje kemi nga shtëpia e kulturës, kemi që thash nga shfrytëzues të tjerë tonë indirekt, nga bashkitë lokale, nga administrata komunale, borxhi që është bërë. Disa nga këta borxhliç që cilët ju po i përmendni, jam paraqitur dhe kanë arsyetuar atë se fakturat janë dërguar dhe porosia është bërë para se të shpallet gjendja e jashtëzakonshme. Tash është cila është me rëndësi. Me rëndësi është që ne kemi hyrë në një situatë cilën do duhet të gjejmë rrugë alternative për dalë nga kjo. Për momentin gjendja e jashtëzakonshme është shpallur me 13 apo 14 mars. Por kriza me virusin Serbi ka fillu më herët dhe paralajmërimet për gjendje që e zakonshme, paralajmërimet për ndërprerje të arsimit kanë gjenë edhe më herët. Pra, është totali pa falshëm fakti që porositet naft për ngrohje për shkolla cilat s'punojnë. Të është një shkelje drastike. Me këshillë komunal kemi pru një njoftim, kemi qenë çdo drejtori, edhe të shkollave, edhe të ndërmarjeve tona, edhe të bashkive lokale, që të mos hinë në obligime, mos të fusin komunën në obligime, në këtë fazë cilën për situata financiarisht po rrezikohet. Dhe nëse nuk arrim me të i kalu,
Por te do të jetë problem. Por unë besoj që ne do të gjejmë kanale alternative që do të krijojmë këto probleme nëse ministria nuk ka mirëkuptim, dhe do të mundohemi që të dalim nga kjo krizë deri në fund muajit në mënyrë që mandej në vazhdimsi të mirë të rregullt të marrim transferet komunale që janë të rregullta prej 33 milionëve dhe tatimin në pagë për të punësuar në territor të komunës Bujanosit, që aktualisht si thashë kemi në ministri 19 milion dinar tonat që ministria i ma pengë. Dhe nuk ka mirëkuptim. Kryetar, falënderit për mikpritjen dhe për mundësinë që na dha për zhvilluar këtë bisedë. Ishte gratë, faleminderit.